flasim për pleqërinë. Jo për pleqërinë, por si të mos plakesh. Anil, mirëmëngjes, faleminderit që jeni këtu. Mirëmëngjes. Po çfarë do flasim për rinia? Po çfarë do flasim sa më të freskët, sa më të rinj, të dukemi sa më. Po me qenë si qetësori, domethënë, që është 47 e tregon për 45. 2 vjet më duket sikur nuk janë mjaftueshëm të tregoj rënje moshe të artur. Hajde. E, a mos e thënë për moshën e skalës zeta që për moshën tënde, Selena. Nuk pyetet Robi sa vjet që Artion. Jo. E nuk tregohet mosha. Anil që mos jemi ne të dy të na japësh çik informacion. Një seks fetar ka bërë një studim dhe ka nxjerrë që konsumimi i frutave të thata e rrit gjatësinë me 2 vjet e gjysmë. Mbase frutat e thata ti profesor? Po këto mos kanë probleme me kapslik. Kanë probleme pasaj sepse merr kalori shumë, por jo me sapun, me sapun. Frutat thata. Në klapa, problem kapsliku. Jo, jo, absolutisht jo. Janë të mrekullueshme, përbajnë acide yndyrore omega 3 të mrekullueshme. Omega 3, se më kishte marr malli për omega 3 si thjesht. Po, edhe sot kemi diskutuar për omega 3, që është dhe te peshku që nga dhe te frutat e thata. Po, po. Anila, ka diçka qetësori, ka ngel mendje omega 3 vetëm. Nuk e di pse. Domethënë kur thua sot i thash kemi Anilën në studio, po tha kemi omega 3. Atëherë, 30 vite më përpara në Alask, është bërë një tjetër studim, lidhur me jetgjatësinë dhe me rininë e freskinë këtyre njerëzve që jetonin atë vend. Dhe, për freskia, ta njënë Alas kanë super freskët. Panjë. Normal, të mirës dhe zetë. Dhe vunërej që ato kishin konsumuar shumë peshk dhe kishin një gjatësit të shumë të lartë, shumë të friqme, kishin haru me vdekit, thimi në. Nga cilët e ndyrora omega 3 që kishin konsumuar. Përse, nuk janë disa zonat italinës në studimet dhe të Japonisë që kanë një vdekshmëri të ullët dhe mosha ka rritë rrëgat 100 ca vjeç, bëtë plaku të rria tjetë të dera 100 ca 115 vjetë. Tu pa. Po mirë, shumë mirë. Sepse përshen mirë, din të përzjedhën ushqimet e mira. Kjo është idea, dhe me thënë që ne mund të shtojmë je gjatësin, mund të plakemi të shëndetshëm, të bukur, pse jo, duke ditur të përzjedhim ushqimet që janë më të rëndësishme. Kjo ishte e bukur, të plakemi pse jo të bukur, me të vërtet, sepse në fakt nipri dëmbesat na duan ashtu siç se unë do gjyshen, duket shumë e bukur ashtu siç është. Dikush tjetër thotë po po, ç'është kjo? Ore, tani ka ndryshuar edhe koncepti ndoshta i të bukurës, tani duhet jesh pak më në qendër të vëmendjes. Se dikur përpara viteve 90, siç po ka pak të gjyshen e Paris Hiltonit, në botë. Në momentin kur gjithë shqiptarët vërshuan drejt Europës, dalloheshin me kilometra larg, se pikërisht nga keq ushqyerja, lëkurë e reshkët e that, jo e ushqyer mirë dhe kjo ishte arsye pse tani i kemi mundësi, se atëherë haj me tollon. Tani po pak të kishim gjithë një ishim gjithë dobët. Atëherë ishim gjithë dobët, fiber. S'kishim probleme, se tani as mundi sheqeri, as dobësohemi. Po ham dynjan si të dobësohemi. Tani, mund në thuash pak se cilat janë në produktet cilat mund të ndikojnë negativisht e të plakja, ose produktet cilat nuk duhet konsumuar masivisht. Atëherë, produktet që nuk duhet konsumuar masivisht, ose që ndikojnë vërtet negativisht në organizëm, janë karbohidratet e procesuara. Bëhet fjalë për gjithë këto ëmbëlsirat e paketuara që ne i shikojmë pa fund në treg. Këto, në mënyrë kategorike, duhen ndaluar. Yndyrnat e ngopura, me origjinë shtazore, janë shumë të dëmshme për organizmin. Kuptohet, krijojnë probleme, sepse në qoftë se flasim për një rini të përjetshme, për një freski, për një jetgjatësi të përjetshme, po sa më të gjatë deri diku. Deri diku, do thoya që përzgjedhja ushqimore është e mrekullueshme për të bërë këtë përzgjedhje dhe fillon që te kurimi i sëmundjeve në radhë të parë. Pra, fillon me plakja është ajo që na tregon që kanë filluar sëmundjet kardiovaskulare, diabeti tipi 2, kanë filluar probleme me kockat, artritet, osteoporoza, të cilat shfaqen me mungesën e kalciumit apo mos përfitjen e mirë të vitaminës D në organizëm. Dhe kjo është arsyeja që ne duhet të ushqemi me ushqime të cilat na ndihmojnë për të pasur, për të rregulluar këtë mangësirë ose këtë probleme shëndetësore, sepse jo për të pasur një trup në formë të mirë. Në qoftë se ne nuk vuajmë nga këto sëmundje, natyrisht që jetgjatësia do jetë shumë e madhe. Sa mirë. Klikova pak këtu Artion për të gjyshet më të bukura dhe e di kush doli, vetë Sofia Loren. Sofia Loren dhe mamaja e Kim Kardashian është një ndër ikonat ndoshta. Mashallah, mashallah që nga kë të pakën. Tashu pak ma këthe dhe mua pak më vëtesë. Tash ti ka dalë shpejt kjo Sofia me këtë foto apo? Jo, dhëtë jetë e tanishme, me gjitha të është... Do të thotë që ka ushqyer mirë Sofia Loren, e sa duket. Dhe nuk ka pirë cigare, apo jo? Sofia Loren ka një dietë mrekullueshme, unë e kam lexuar goxha dietën e saj dhe ajo që në mëngjes, gjën e parë që bën aerosin e dhomës së saj në mënyrë të çmendur. Hap të gjitha dritaret, kuptohet dritaret kanë një pamje të mrekullueshme në mes zhilbrimit dhe ajri i pastër. Do ta hapun më vjen duri. Ajo ushqehet çdo 2-3 orë.
me shumë pak ushqim, por çdo 2-3 orë. Gjë që e bën që të ndihet. Ka rëndësi edhe kjo renditja të fshërit. Në fakt, kur bëhet fjalë për ushqimet kundra plakjes, gjëja më e mirë që është konsumimi i mëngjesit. Mëngjesi na mbush me energji dhe na jep të gjithë energjitë e mundshme që na duhen për gjithë ditën. Ai mëngjesi amerikan, zakonisht, ai mëngjesi me toste, me ai mëngjesi amerikan po me tre veza me krup. Ajo është gjë shumë e rëndë. Panceta me një pjatë kaq. Jo, do ju servira një mëngjes tjetër shumë të këndshëm. Ata mbushin me energji. Pilaf kos marrim ne për mëngjes. Po pilaf. Si është pilaf kos? I lehtë e i shëndetshëm, ha? Në vitet 70 në Gjeorgjin Sovjetike u bën një studim. Duket se te pilafe kosmë. Më lini t'ju jap një vakt të shëndetshëm, një vakt që do t'i bënte shumë mirë. Në Gjeorgjin Sovjetike në vitet 70 u bën një studim ku pa mbije gjatësinë e personave andej dhe pan që këta persona konsumonin pafundësisht kos. Kosi në fakt ka fermente laktike të mrekullueshme për organizmin, gjithashtu ndihmon mjaft mirë për artrozat dhe për osteoporozën. Ndaj konsumimi i kosit që në pikë të mëngjesit do ishte i mrekullueshëm për gjithë ne. I shoqëruar me tërshërën, i cili përmban fibra të tretshme dhe janë të mrekullueshme, gjithashtu përmban mjaft vitamina. Prandaj bëj një pyetje për tërshërën. Nga ka dalë kjo tërshëra? Se unë di që vetëm kalit e këtyre u jepe më përpara tërshërë. Tani po han njerëzit, se shoh dhe unë shtina ble kutit me tërshërën. Tani po e konsumojnë shumë njerëzit sepse duke parë që ushqimet janë gjithë hormone, duke parë që njerëzit kanë mangësira të theksuara të marra nga drithrat integrale, është burimi më i mirë i mundshëm konsumimi i tërshërës. Studimet e fundit kanë treguar që vërtet bën magji në momentin kur ti e konsumon në sasinë e duhur. Bëhet fjalë për një lugë e gjysëm në ditë, do ishte mjaftueshme, se ndryshe pastaj po ta abuzosh në sasi. Anila, po për rrudhat. Boronicat është një frut i mrekullueshëm, frut pylli i cili përmban antioksidant shumë të mirë dhe na ndihmon për të pasur një lëkurë shumë të mirë. Të trija së bashku, boronicë, kosi, tërshëra, e shoqëruar pse jo me pak lule shtrydhe, me banane e cila përmban potas, vetëm për mëngjesin. Bëhet fjalë për një fetë, dy feta. Bëhet fjalë për 3-4 boronica brenda, dy lukë kos, një lukë tërshër. A më bëj tas shumë të vogël thotë më këto. Pikërisht. Të shoqëruar pse jo me një fetë ananasi, i cili është një diuretik shumë i mirë, ndihmon mjaft mirë, ka bromelin dhe ndihmon mjaft mirë. 50 euro mëngjesi. Jo, nuk është shumë e shtrenjtë. Nga pak janë, burr, nga pak. Nuk është shumë e shtrenjtë, po ti ndash çdo ditë këto, nuk është shumë i kushtueshëm. Një kile boronicë shumë jashtë. Të kushton ndoshta për momentin që do i blesh si produkte, sepse ato do të ndash. Janë sasira shumë të vogla që nuk të bëjnë dëm, por në fund fare. Po frutat e fata të përzim pak aty? Po edhe ato po ti fusësh brenda dy lajti, tre lajti, një kokërar, bëjnë shumë mirë, janë të mrekullueshme. Të gjitha këto të japin energji plot, nuk të bëjnë të ndihesh i uritur në vaktin e drekës. Dhe të hash budalliqe kot. Një lukë gjelle? Mos e te projnë në mjaltin? Jo, gjelle, po një lukë, ajo kafe, qajt, faktën. Në qote qajt e mes një. Edhe mjaltin duktoj që ka. Mos e të thujtë po ati se shtonaj, pastaj do thotë mirë mjaltin, do shtoj dhe atë, do shtoj dhe këtë dhe. Ka që ka që vetë mjaltin? Të kilogramve që ka, kështu që për artionin. Vaja me tre shifra, dhe të aktivitit fizik që bënë. Thomas e qonë të dy shifrorët. Po ku të shkoj? Për auto ultimet e gjate që bënë, në ajer, është. Duhet energji mu, se viktu pasaj s'kam fuqim e umor me ty. Është e vërtet. Për mëngjesin kur e ke ngrënë, se janë atë usën tani si gjerisht kur, se ke ngrënë mëngjesin akoma. Në 3 natës. Do të shkojmë të hamë pastaj. Çka ka gjërushim mjes sotit? Është zemër. Është zemër. Ai hamë pilafi. Ai pilafi me kosa, të bën mirë ai pilafi, se pilafi kotër, thos. S'ka as kalori as gjë, po thjesht mush barkun. Po, po vetëm në qoftë se pilafi do ishte integral, do ishte akoma më mirë. Nuk e di, nuk flasim as rrezore, pilaf, mamo tash pilaf. Po për rrudhat kush në këto ishte, se në rrudhat i kam siklet. Seleniumi është një mineral i shkëllqyër në fakt. Po e marim ande në njera. Po e kemi të peshku, e kemi të mishë i kuq, e kemi të frutat e përdiqme e stinës. Po, mund t'i marim. Ndërsa, vitamina C dhe vitamina E për sëri janë të mrekullueshme. Vitamina E është shumë e mirë për lëkura, tek molla jeshile kryesisht. Se janë gjendetet e specin. Tek speci jeshil që është i mrekullueshëm, te domati që përmban likopenin, po. Perimet jeshile përmban lutein, perimet jeshile përmban lutein dhe përmban dhe vitaminën E që është mjaft e mirë, po kështu vitaminën C e cila na ndihmon për sistemin imunitar. Nuk mund të kemi një lëkurë shumë të mirë nëse organizmi ynë ka probleme të tjera shëndetësore dhe për këtë duhet të rrisim sistemin ton imunitar në mënyrë që të mos të kemi problematika në organizëm. Po cigaria të ndihmon për lëkurën e të ta kesh të qelur hapë? Absolutisht, cigaria, kafeina, pra nikotina dhe kafeina janë mjaft të dëmshme për lëkurën, bëhet fjalë për
kur pim kafe, mos të konsumojmë lumin e kafes, pasi është shumë i dëmshëm për lëkurën. Dhe po të vëshëroj personat. Kafes janë këto, kur pijet kafe turke, se me pi kafe ekspres, ku ka lum aty? Jo, kur pijet kafe turke, po shumë pin kafe turke. Po, po një pesëme. Vazhdon akoma kafe turke? Po, po argjila, mos bën mirë kjo argjila për. Maskat e argjilës, argjila jeshile kryesisht. Kam gjetur një vend mirë me argjilë jeshile. Është rregullueshme për poret, për ushqyerjen e lëkurës, ka dhe maskat më të mira janë maskat që përftohen nga frutat. Në fakt, uthulla është një produkt i shkëlqyer, i cili ka një pH të përafërt me pH-in e lëkurës. Uthulla organike, jo uthulla kështu me esencë. Kuptohet. Uthulla me esencë që kuptohet dhe është një maskë shumë e mirë për të bërë një balancim, një ekuilibër të lëkurës së ndryshme me ato të lëkurës natyrore. Nëse kemi lëkurë të ndryshme, edhe për të bërë maskë, për ta pastruar ndoshta me uthull. Ti pra për të botë. Pasi bën argjilën, edhe pastrohesh me uthull. Pasi bën argjilën, argjila është vetë pastruese shumë e mirë dhe do ishte shumë e mirë pastaj të përdoreshin kremra hidratues, të cilët do na ndihmonin për të pasur një lëkurë të shëndetshme ose kremra ushqyese. Po se që se ka gjetur shumë argjilë edhe futurit në argjilë. Pastron poret nga yndyra e tepërt. Po sa duhet ta mbaj, se unë kur dëgjova që zbulova argjilë për herë të parë, u futa në argjilë, mbajta 2 orë mezi e kam heshna. Ajo duhet të kenë rreth 20 minuta, më thanë, jo më shumë. 15-20 minuta është. Ah, kanë turit aty ti dhe rrihesh. Shoqëruar, madje shoqëruar argjilës, po ti vësh pak pika limoni, është përfton një efekt maksimal. Po mirë, po këto vajrat, vaj ulirit, vaj vegetal. Në një ishull në Kret, edhe në një ishull Kret, ku njerëzit jetonin mbi 100 vjet, është bërë një zbulim dhe u pa që Greqimë. Po. Edhe u pa që ata konsumonin shumë vaj ulliri. Vaj ulliri përmban vitamin D, përmban acidet yndyrore të gjysmë të ngopura, që janë të mrekullueshme për organizmin, ndaj vaj ullirit gjithmonë është këshilluar që të konsumohet, qoftë për rregullimin, po një lugë në ditë mjafton. Ato lugë do ndash për gjethën, për sallatën, për një lugë edhe vetëm sallat, një lugë edhe të gjella, një lugë. Ju të dini ekzemplar. Po ti je në rregull, po un kam dhe një pyetje se më dolet e vaj ullirit. Dikur, kur merresha me stërvitje, që isha i ri unë, atëherë isha i vogël, se i ri jam tashi, u isha i vogël. Para shlirimit. Po, para shlirimit. Unë konsumoja gjithmonë një lukë vaj ulliri esëll. Në mëngjes. Po, në mëngjes, një lukë vaj ulliri esëll dhe një lukë mjalt me arra. Po, atëherë isha një 20 kile më pak se tani. Firmosi atëherë? Në fëmijëri. Firmosi atë, e disa herë. Një sekundë, se është përgjigje. Në fëmijëri, mosha 7 deri në 13 vjeçare, është mosha kur fillojnë të krijojnë qelizat dhjamore. Dhe në qoftë se... Mbi 13 vjeç fillon. Dhe në qoftë se fillon të ushqesh... Okej, atëherë në qoftë se fillon të ushqesh me ushqimet të cilat çojnë në shtimin e këtyre qelizave dhjamore, këto qeliza dhjamore do të ekzistojnë për gjithë jetën. Dhe në qoftë se ti do vendosësh pas shumë vitesh të biesh në peshë, zbido të bëhet, është e vështirë. Këto qeliza dhjamore nuk është se zhduken, thjesht rrudhen ose mblidhen, jo se zhduken. Prandaj është shumë e rëndësishme që në fëmijëri të ushqesh mirë. Megjithatë, ti thua për një moshë tjetër kur adoleshencë. Në ato momente ndoshta absolutisht që vaji ulliri është i mrekullueshëm dhe mjalti me arra përsëri janë dy produkte shumë të mira. Kuptohet që nuk të kanë shkaktuar ndoshta në ato momente nuk të kanë shkaktuar dëm, pasi metabolizmi në atë moshë është hiperaktiv. Gjithashtu vetë aktiviteti fizik që bën nuk është një moshë ku ti je më i predispozuar të rish pikërisht. Ajo është praktikë e konsumuar, po, absolutisht është shumë e shëndetshme, sepse merë përfton maksimumin e mundshëm. Po tani, mund të rikthejmë sërish unë aty versionin? Në këtë fazë që je, nuk do të rekomendoja. Se, më shëndosh. Shton, nga. Alkoli mund t'i bësh vismetin dhe pakame. Që të pide pak alkohol se të ndimon për dopsi. Ja, mbaroj botërore. Alkoholi, duani, cigarja, në që se... Edhe alkoholi për plakjen i dëmshëm? Pa tjetër, pa tjetër. Gjithmonë nëse... Ne dim që vetëm për mëlqinë është alkoholi mëlqinë. Atër, ju thash, për një i gjëtësi, duhet që funksioni i organizme duhet jetë absolutisht i mrekullueshëm. Në që se ne shkatrojmë mëlqinë, mëlqia shkatrojmë të gjitha organet e tjera. Po tani nuk duhet të ham pensionin, se në 70 duhet dalësh pension 71, duhet të kusësh. Jo, duhet të konsumojmë. Duhet të konsumojmë ushqime që unë ju thash, dhe të konsumojmë sa më shumë peshk, fruta detit, të cilat janë të mrekullueshme, përmbajnë zinc, përmbajnë selen, përmbajnë acide yndyrore omega 3 të mrekullueshme, vitamin D. Po mirë, tash do shkon të hash peshk, do të po, dhe gota e verës është e mrekullueshme për jegjetësinë. Një gotë verë. Ndihmon mjaft mirë për kolesterolin e keq, për sëmundjet kardiovaskulare, për punën e zemrës, ndihmon mjaft. E kuqja apo e bardha, apo nuk ka shkencë. Kuqja kryesisht, por e shoqëruar me peshkun merr benefite maksimale. Kuptohet? Kjo është sasia që ne mund. Ky është problemi te sasit, thuaj ham dy. Nuk e mat dot, nuk e mat dot kur jemi shisha. Aldo, Aldo. Ciao Aldo. Ciao Aldo, vieni qua. Shkosh me fruta thata.
me fruta thallë, me fruta deti, me peshk, e ti ishi gotë verë. Ka lezet, ka lezetin e vetë. Një gotë që lezeti ka. Po sigur të marrësh vetëm fruta deti, për gjitha ta që pendojnë ku janë fruta të deti, se kam pas dikur probleme kur ikin me gomone, dikur, dikur. Tu pyet njerëzit ku janë këto pem, jo fruta të detit, po nuk kanë lidhje me ato. Edhe nuk kanë lidhje me pemët. Nuk ka pem në det. Nuk ka pem. Ose kush kanali o trahto sepse nuk qen nga i thellë se qenin kanal. Ata janë gjëra të tjera. Tani këto fruta të detit a ndihmojnë që mos më marr peshkun, marrin vetëm fruta të detit. Karkalecin pa gatuar, dy sepje një kallamar të prerë të rrafur me njëri tjetrin atje. Edhe një aktapot me kisartë. Tipo flet për ushqime krudo? Vetëm për krudo. Mund të pengoj kjo krudo. Ushqimet krudo janë të mira, por gjithmonë duhet jemi të kujdesshëm. Në stin verë kuptohet, mund të kemi probleme me toksikime të ndryshme, pasi mikrogjallësat kanë aftësinë ripërtërisë, riprodhuese në këtë stin dhe mund janë burim. Si probleme helmimi ose infeksione. Ato ngrirje i kaloi herë ngrirje ti. Kaloi herë ngrirje dhe besoj. Nuk është se i ngordh ngrirja, jo. Si do ta bëjmë ne? Të freskëta, po në rastin kur janë vetëm të freskëta që sa kanë dalë nga dhënia në Durrës dhe jemi tu i marrë tek arka, janë të mrekullueshme apo jo? Përftimi i frutave të detit janë të mrekullueshme, përftimet maksimale që marrim. Po këta peshkatarët që janë nga mëngjesin darkun si kanë para që të lëmuar, apo nuk pinë nga pak ajo cingare, jo kështu. Ka mundësi të pronë. Mos pinë rum, raki. Alkoli është shumë i dëmshëm për gjithë peshkatarët që kanë shansin e madh. Ata fillojnë kafe dopio fornetë zotri, mëngjesin. Se nuk kanë në qaj djek gjithatë peshk të gjallë. Në Rusi, për shumë, vodka është një ndër pijet më të preferuara. Po vodka nga panxari, nga patatja por... bëhet, ama, më thonë, që të gjenë nga vodka? Se gjithë thonë të shnosh, në enzin jetën. Dhe në Rusi, jetë gjatësia për sëri është shumë e madhe, pasi ato... Shde e madhe Rusia, ku i qenë që janë në përmale të Rusis të fshërë, ku shetim se nga ata dalin të rinja, tje. Qërështë gjitha jo Rusi, nuk e asë Gjermani se mbyti dot. U bë dimër. Ata i rezistojnë dimrit minus 20 gradë, jo çaj kanë këto për votkën e kështu. Nga votka. Dhe votka ndikon në plakje? Jo, përkundrazi, në momentet që konsumohet, në momentet kur konsumohet me karar, bëhet fjalë për një gotë, nuk është asnjë. Po tash i rusët që pinë një gotë, rusë, unë nuk njoh ndonjë rus që të pinë një gotë. Paktën ai sa kam njoftu, unë sa kam kontaktuar, nuk di të pi një gotë. Njoh unë. Dhe janë gjithë fibër buri të qetësorit. Është edhe klima e ftohtë që i favorizon, a? Njoh unë ruse që nuk pinin nga një shishe, edhe janë shumë të mirë. Nuk pinin nga një shishe, pinin më pas se një shishe. Tre çerekësh, që në mëngjes tu pi direkt vodka. Urdhë. Pikën 20 euro. Ore, e di me cila jote që njeftë ruse ti? Apo se shef të pjesë? Se bisha ka. Anila, faleminderit shumë, rrofsh për prezencën në studi, ishte vërtet shumë kënaqësi dhe sot ishte një temë shumë interesante. Se ne jemi... Këtë dhe letë këtë pleqërinë, se kena frikë. Jo pleqërinë. A vashro, zotri, pension lëkun. Pension lëkun. Anil, faleminderit shumë, ishte shumë kënaqësi. Faleminderit. Falenderojmë. Miqë,